Jam sërish para jush në këtë dalje për të bërë përditësimin më të fundit në lidhje me situatën e përhapjes së koronavirusit në Shqipëri. Në 24 orët e fundit, nga ana e Institutit të Shëndetit Publik, në bashkëpunim me epidemiologët e njësive vendore të kujdesit shëndetësor, ka vazhduar pa u ndalur puna në terren. Por gjurmimin e kontakteve të rasteve të konfirmuara tashmë me COVID-19, për të cilët ju kemi informuar në daljet e mëparshme. Në 24 orët e fundit janë realizuar edhe 159 testime të reja dhe kjo e qon numrin total të testimeve të kryera në 457. Deri në këto momente janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 33 raste, nga të cilat 8 janë të shtruar në spitalin infektiv dhe që janë nga Tirana, Durrësi, Fieri dhe Rrobozhina. 25 raste janë të vetizoluar në gjendje të mirë shëndetësore në shtëpi. Nga rastet e konfirmuara pozitiv, në Tiranë 19 raste, në Durrës 5 raste, në Lush 1 rast, në Elbasan 2 raste, në Fier 4 raste, në Rrobozhin 2 raste. Si që kemi bërë të ditur në daljet e mëparshme, pas testimit të kampionit të parë të 50 mjekve dhe infermierve në spitalin e Durrësit, të cilët rezultuan negativ, Instituti i Shëndetit Publik ka vazhduar me gjurmimin e kontakteve, marrjen dhe testimin e mostrave të reja të stafit mjekësor në spitalin rajonal të Durrësit. Në bazë rezultateve që tashmë kanë dalë, nga kampioni i dytë i mostrave të marra, 39 mostra të mjekve, infermierve dhe pacientëve, vetëm një mjek rezulton pozitiv, i cili nuk ka simptoma. Aktualisht është i vetizoluar dhe po humbtohet më tej. Gjithsej janë kryer 89 testime në spitalin e Durrësit. Aktualisht janë 25 persona të vetizoluar në gjendje të mirë shëndetësore dhe 177 të vetë karantinuar. Dua t'ju bëj thirrje edhe një herë, të gjithë qytetarëve, të respektojnë rregullat e reja dhe të qëndrojnë në shtëpi. Të kufizojmë rrezikun sa më shumë që të jetë e mundur. Faleminderit. Siç jeni në dieni, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur gjendjen e pandemisë për koronavirusin e ri. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që në gjithë botën, pra në më shumë se 2 kontinente, kemi transmetim komunitar, do me thënë kemi transmetim brënda vëndeve. Kjo është një situatë e cila duhet vlerësuar me shumë seriozitet dhe kërkon të gjitha këto masa që aktualisht janë marë. Pra të gjitha këto masa që aktualisht janë marë dhe që lidhen me distancimin social, janë masa të cilat lidhen me kufizimin e pandemisë në botë dhe natyrisht edhe neve japim kontributin ton, jo vetëm për botën, por dhe për të mirën e qytetarëve tanë. Shpallja e pandemisë nuk na kufizon asë një mas tjetër që ne kemi bërë gjatë gjithë saj kohë. Pra, ne do të vazhdojmë gjurmimin në teren, ne do të vazhdojmë vetë karantinimin dhe izolimin e personave. Prandaj, duhet jemi gjithë një të kujdesshëm. Arsyeja tjetër në cilën neve gjendemi në këtë fazë është se nga ana tjetër ne duhet jemi shumë kujdesshëm edhe gjatë transmetimeve brenda në kufit e vendit ku duhet merren masat përkatëse të cilat aktualisht janë marrë dhe të gjitha rastet të cilat janë të lidhura me udhëtimet janë gjurmuar dhe po gjurmohen në vazhdimsi. Dhe natyrisht duhet vazhdojmë që të sigurojmë vetë karantinimin e atyre personave të cilat mund të kenë pasur kontakt, por që nuk është e nevojshme që çdo person të testohet.